Eksperti rrugor analizon aksidentin në Tiranë. Barierat mbajnë deri në 39 ton. Eksperti rrugor Artur Sulçe komentoi aksidentin e rënd të ndodhur tek rreth rrotullimi i Tegut ku humbën jetën tre të rinj. Sulçe tha se barierat e sigurisë vendosura në rreth rrotullim janë të një modeli H4 që mban dhe një kamion deri në 39 ton. Për të parë, nëse barierat janë jashtë standardit, Sulçe tha se duhet bërë një hetim duke gjetur shpejtësinë e mjetit, këndin e përplasjes dhe cilësinë e betonit dhe barierave. Kjo barierë është H4 dhe mban një kamion deri në 39 ton, për shpejtësinë 60 deri në 80 km/h. Por gjithsesi, nëse këndi përplasjes është 16 deri në 18 gradë, kemi parë nga videot dhe nga drejtimi nga ka ardhur ky kënd se është më i madh. Nuk e di certifikatën e sigurisë së kësaj bariere, bulonat dhe betonin e vulosur. Bulonat që janë shkullur dhe betoni bëhen analiza specifike. Në historinë e makinës, mjafton të fusësh fishën të gjesh shpejtësinë në momentin e fundit dhe energjinë kinetike të zbulosh nëse e mbante apo jo bariera. Nëse do të ishte barierë prej betoni, mund t'ju them se makina për shkak të shpejtësisë mund të kalonte lart. Nëse do të ishte barierë prej betoni, mund t'ju them se makina për shkak të shpejtësisë mund të kalonte lart nëse pasi standardi më i lart është 82 cm i lart, ka thënë eksperti.